Nëse dëshironi të postoni foto nga pushimet tuaja në Instagram, atëherë nuk duhet të shkoni në këtë vend. A është e mundur të shkosh me pushime dhe të mos postosh asgjë në rrjetet sociale? Dilema e shekullit të 21. E vërteta qëndron diku në mes. Ulko Tamio është bërë ishulli i parë turistik në botë që nuk lejon telefonat inteligjent. Ai ndodhet në gjirin lindor të Finlandës, shtëpia e Nokias, kompania që qëndron pas telefonit celular më të shitur në planet. Staffi i Parks and Wildlife Finland, që menaxhon ishullin, shpreson se fushata do të ketë një efekt pozitiv dhe turistët do largohen nga ekranet e do angazhohen me faunën dhe florën. Vizitorët mund të kalojnë netet e tyre në tenda ose në një kasollë të mirëmbajtur nga kompania. Ishujtësi Ulko Tamio në gjirin lindor të Finlandës janë zakonisht të aksesueshëm me varkë private ose traget.